Familja Alliaj ka hapur dyert e mortit në Levant të Fierit, ndërsa viktima 36 vjeçari i mbetur i vrarë përgjatë ngjarjes së rëndë që ndodhi mbrëmjen e së shtunës në Gjormë të Vlorës, është përcjell në orën 13 për në banesën e fundit. Të shokuar dhe me lot në sy, banor të Levanit pohojnë se Dalan Alliaj, babai i 2 fëmijëve dhe pronari i një servisi automjetesh, është një njeri model, punëtor dhe korrekt. Për banorët, Dalani në zonë nuk ka patur asnjëherë probleme dhe gjithmonë ka punuar me ndershmëri, pastërti dhe forcën e krahut. Patjetër, si nuk jemi shokuar. Djali më i mirë i Levanit, djali më i sjellshëm, punëtor, familje të shkëlqyer, djem më të respektuar të Levanit. Pas problema që djem më të mirë po të them. Unë atje kaloj ditë për ditë. Përshëndetemi çdo ditë. Edhe dje u përshëndetëm. Gjëja më e keqe që ndodhi familjes. Qa të them, s'ka fjalë për atë. Të vras djali i Xhaxhait është sigur të bëhet vllai. Servisit, ai është djali më i mirë po të them. S'ka pat kurrë asnjë nga tres më të vogla. Gjithatë klientel që kanë ata është ka flet muaj. Si më sot të bëj gjithaj aksidenta, ndodhia, qa ishte. Po, rritë vlak. Fisi më punëtor në Ruzull, thot një prej banorëve me lot në sy, çdo gjë e kanë me djers, ndërsa thekson se autorin nuk e njeh, pasi ai banonte në Gjormë. Kjo ngjarje sigurisht që ka prekur banorët e Levanit, të cilët e njihnin viktimën dhe shumë prej tyre kanë patur edhe marrëdhënie pune me të ndër vite. Banorët shfaqen të tronditur nga kjo ngjarje, duke e cilësuar si tepër të rëndë. Modër nuk gjendesh në Ruzull, nuk e di çaj ndodhi atij njeriu. I komunikueshëm, punëtor, në të gjitha drejtimet, nuk mund të gjej dot shprehje më të bukur për atë njeri. Nuk e di, fatkeqësia bërë gjithçka, po nuk e di se si, s'di çat shpreh moj motor, s'di çat shpreh për te. Mos, venim ne, unë që jam dhe një qiki moshuar, unë veja dhe më priste sikur qa të them, nuk do gjej do të shprehje më të mrekullueshme për atë njeri. Shiko, unë po e ndiqja se nuk më vinte mirë kur shikoja në Levanit. Edhe më marrë një shokun tim telefonin kështu, u shqetësova dhe thash, nuk e di dhe unë, thaj. Po kur në momentin që e kam parë pa emër në atë karrocën kur vajti në spital e kam njërë, i them familjes gruas, i them moj grua, kjo më gjenë si kuna ati vajzësëngjës, i thash. Aty pas taja ndeta dolli emri, jo, këta janë familja, dhe me them, fisi më punëtor në Ruzull. Këtu njëherë fisi më punëtor dhe më të pagoj këta janë. Çdo gjë kanë me djers dhe vetëm me djers. Ja për kokë të 2 fëmijëve. Nuk e them për të sejni ju këtu, po e them me shpirt që janë njerëzit më të shkëlqyer. Në çdo lloj drejtimi, të pagoj njerëz të shkëlqyer, punëtor që nuk kanë shok. Kjo ngjarje tepër e rëndë sigurisht që ka tronditur jo vetëm fshatin Gjormë, por edhe Selenicën, Vlorën dhe Levanin e Fierit, jo vetëm për dinamikën e saj, kush ishte autori i vrasjes, por edhe për faktin që viktima ishte një djalë i qetë, pa probleme dhe punëtor, i pa ngatëruar me telashe për gjatë viteve, një biznesmen i cili biznesin e servisit dhe shitjes dhe këmbimit të pjesëve të makinave e ka ngritur me djers dhe mundin e punës të përditshme.